Do ta nisim këtë edicion lajmesh me një lidhje direkte me gazetaren ton Flutura Tota, e cila ndodhet në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, aty ku pak minuta më parë gjykata shqiptoi edhe masën e sigurisë ndaj ish kryeministrit Sali Berisha. Fluturat, përshëndes, tashmë e kemi një vendim, çfarë parashikon konkretisht ai? Po, përshëndetje, në fakt, gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, sa po na ka çuar edhe zyrtarisht njoftimin lidhë me vendimin që ka marrë, sa i përket ish kryeministrit Sali Berisha, të cilin ka vendosur, ndaj të cilit ka vendosur zëvendësimin e masës së sigurisë nga detyrim paraqitje dhe mosdalje jashtë vendit në arrest shtëpie, duke bërë që zoti Berisha të mos dalë më nga shtëpia e tij, madje në vendim është sankcionuar se ai nuk duhet të komunikojë me persona të cilët nuk kanë lidhje me familjen e tij ose me bashkëjetësin në shtëpinë e tij. Vendimi sa po është marrë, ne kemi marrë edhe prononcimin e avokatit të zotit Berisha, zotit Gjokutaj, i cili tha se ky vendim është arbitrar dhe se ndalimi i komunikimit të zotit Berisha është bërë jo konform ligjit, duke qenë se zoti Berisha është deputet i Parlamentit të Shqipërisë dhe ka obligim komunikimin me qytetarët. Flutura, kur pritet vendosen efektivët në derën e shtëpisë, pasi vendimi parashikon edhe mbikëqyrje policore, siç e tha? Pa tjetër, sa po vendimi të printohet nga ana e sekretarisë trupit gjykues, ai do i dorëzohet policisë së shtetit, pasi në vendim është sankcionuar se në derën e shtëpisë së zotit Berisha do të qëndrojnë efektivët e policisë, madje ne kishim këtu përpara strukturës së posaçme antikorrupsion dhe gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar edhe drejtues të policisë, të cilët pritet të marrin në dorë vendimin e gjykatës dhe të nisin zbatimin e tij, që do të thotë se efektivët e policisë do të shkojnë më një herë sapo ata të marrin vendimin në derën e zotit Berisha, e cila është diku në rrugën Mustafa Matohiti këtu në kryeqytet. Lutura, ti e the edhe pak më herët se shqetësim ka shprehur edhe avokati i zotit Berisha dhe konkretisht për faktin se i ndalohet kontakti me personat jashtë familjes së tij. Çfarë pritet të ndjek më pas apo çfarë mund të parashikojmë që do të jenë hapat që do të vijojnë pas këtij vendimi? Në bazë të procedurës, sa po zoti Berisha efektive të policisë të nisin mbikëqyrjen e shtëpisë së zotit Berisha, ky i fundit përmes avokatëve të tij mbrojtës ka të drejtën që brenda 5 ditësh të aplikojë ankimimin në gjykatën e apelit, këtu në gjykatën e posaçme. Madje ne e pyetëm zotin Gjokutaj nëse do ta ndërmerrte këtë hap apo jo, ai sigurisht tha po, megjithatë nuk dihet ende se kur ky ankimim do të bëhet pranë nivelit të dytë, le të themi, të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, dhe ne do presim ditën kur avokatët do të vendosin që të drejtohen apelit për të kundërshtuar këtë masë sigurie të re që tashmë është firmosur në drejtim të ish-kryeministrit Sali Berisha. Mirë, Flutura Tota, faleminderit për informacionet.